Dalemi pak në një emër konkret. Taulant Balla. Në mos gaboj, i ka bërë apo jo një vit në krye të Ministrisë së Brendshme, gjithsesi nuk është më, është larguar nga Edi Rama në një tjetër ministri, më pak, goxha më pak të rëndësishme se ajo e Ministrisë së Brendshme, një ministri pa portofol, sikurse është ministria ministre shtetit, ministria shtetit për marrëdhëniet me parlamentin në mos gaboj, në vend të Spiro Palit. Taulant Balla, një prej njerëzve më të afërt të Edi Ramës, pse është larguar? Është lëvizja më e fortë, do të thënë në kuptimin edhe politik, po edhe për të kuptuar se çfarë do të thotë brenda dhe çfarë hallesh, çfarë probleme ka grupi aty brenda dhe Edi Ramës. Jo, Taulant Balla është ndërimtari më i madh i jo i rilindjes, po dhe socialist, sepse është socialist edhe më herët, se Edi Rama në atë parti, i cili do më thënë ka qenë një njëri elektoral, një njëri luftëtar, një njëri që bëri një gabim fatkeqësisht, fatal, e për këtë dhe ka dhe dëshmitar do më thënë për ambicin që në zgjedhjet e fundit mori më shumë vota se Edi Rama, do më thënë bëri thirë, do më thënë do dhe të ditë i pari dhe kjo nuk harrohet kollaj në këto lloj partishe dhe sidomos me një tip si Edi Rama, që sa harron kollaj do të një fjalë goje, jo në kasi dorë, do të të dalësh ti njëri ju më i votuar, me 20 e ca mi vota, do të të këj dyri. Me gjatë e bëri minister? Je bëri shumë vonë minister, pritë se jemi në 2021, kjo që po flasë të 2021, zgjedhjet parlamentare, po. Dhe kur thash me ndërimtarit dhe gjithmonë e ka synuar këtë vend, Taulant Balla, nuk e kam shkeru kur, kur nuk ja kanë dhenë atere, ka synuar kryetarin e kuvendit, që tani ishte rasti, në që se s'ka diçka që fshirë në brapa t'i largini, ishte rasti i vendit poshtë dhe të reqis të papritët të kolës, pak traumatike, si që pa, dhe buri në një vend, prap duke ja ullur do më thënë një vend, shërë të mund do më thënë aji i mardënive është, një vend, dhe atë shërbimin e fundit që e bëri sot Elisa shkoj të presidenti për të nëzitur, se që qa ke që shkoj firmos, dhe kur sështë Edi Rama në parlament, kur sështë Edi Rama në parlament që zakonisht nuk është, kur ka qështë të nëzeta nuk është aji dhe që lidhen direkt me të, ministri i shtetit bel dhe flet në emër si që bënde Elisa Spiro Palli. Do më thënë, është një pa portofol, pa si shpjegohen të ullje ngritje pikërisht me këta emër, Taulant Balla, e the pak me herët poli, luftëtar, një prej emrave që ka mbrojtur më fort Partinë Socialiste, në parlament, në për biseda, në studio televizive. Është njëri që edhe kur u bën ministër i brendshëm, është njëri që vazhdon punën në teren, të dalë, të takoj njerëz, të bëj video e tjere, dhe ka një klan, do të thosha, ose një gashu, është një fuqishëm brenda partijë, si njëri politikë të Hollandi, nuk e më ndro, dhe si ministri brendshëm, që ose e krasoj, me qusin që fjeti gjumë, dhe nuk u morë vesh, vetëm i lagjerat në rënjet lirë, a i sandajti, apo dhe me leshin që i të tranosin të keqë, e tjere tjere, të pakën të Hollandi të ala, në gjithë në kuzën që ka e drikijet si personaj për lirje në njësi, akuzat e rada që ka nga opozita e tjere tjere, si performans, brënda këti viti, do më thënë duke që lëvizi. Apo jo, vjen gjithë dhe akord, ishte ministrë, aktiv, promovonte, bënde, merte masa, kur një policë bënde një shkelit, direkt njoftote që u poshua nga puna, etjere tjere. Do më thënë, ishte një ministrë aktiv. Ishte, do më thënë, dhe nuk mund të thua shdot, do më thënë që u oqë, se nuk ishte duke punuar. Që që, pas ja kryuam gjitha këto gjerat pozitive, do të këto gjerat sepse nuk të e dhise. Lepur i flet tjetër kund, atër. Dhe të marim fletën tjetër. Nga nga politike, mendoj se Edi Rama është bërë me paranoja, së do nësë të këtë fundit, sepse ka dhe diçka reale për grupime brenda partijës socialiste, që luftojnë për njëri fitrin, por dhe që nga nga tjetër bushin të Irana, por se për pjetët dhe medjat, duke folur për një pasardës ose cili grup dhe të trashëgoj fronin e liderit. Tash më dhjen ato dy grupimet mes Ballukut edhe Erion dhe Elis,
dhe dije një grupim tjetër, dije ka përsia e Taulant Ballës, diçka me Erion Velin, më shumë, do të thënë, më shumë se me këta të tjera. Dhe kjo është ana politike, por Edi Rama ju ambylli gojën në qështjën e pasarësit e zgjidhi me një fjali, ju ndërgoj haberin të dy palve, ju tha kjo Elena 20 vjeçare do më zërësë, do të kur arojnë dhe këtë lojetë. Ja, Poli, mund temi që Edi Rama në infar mënyre me këto lëvizje përpichet gjithje më tepër që ti shuaj këto klane brënda partisë socialiste? Jo, a i nuk ka shanse ti shuaj, a i e vetë mja gjithë, do më thënë që mund të bëjë, është t'ju tregoj, do më thënë, t'ju tregoj që unë ju shtypë po të duaj, ju jetë mësime, herpasere, ju jetë mesaje. Nuk, pajtim nuk ka më atje, brënda sepse është kërë në qështje o njeri o tjetëri, është kërë në qështje me spakun, me tjere tjere. Intriga të pafunde. Tani, ka dhe një anë tjetër të erë për Zotin Balla. Po? Zotin Balla ka qenë deputeti Elbasanit dhe shumë i lidhur me atë qarë. U mërzit shumë kërë e oqin nga drejtus politike të shojnë në firë Zotin Edi Rama. Dhe duhet kuptojmë, do nështën që një nga pisët më të rëndësishme që edhe nuk ka dalë nga ajo ne qojmë i kemi vëna të emrim, ne ja kemi vënë përgjësish metamorfozët, po që bërë fjallë për rekrotshatin dhe skajnë, është pisa e Elbasanit me shumë potencë si pisë pojtojnë në spak, dhe ka dyshime që të mos vetë Taulanti nuk besoj, ose nuk du asë të besoj, asë ta mohoj, por do më të nuk nisem nga to që thotë Zoti Berisha që do natë në balkon që është kapur të me folur e tjere tjere, por do më të në djenin ti me emri ti lakohen. Tani, se në qëfar pozita, situata, shë tjere tjere, dhe ne dim që Edi Rama gjithmonë, unë të kam thënë gjithmonë që Edi Rama po dhe Zoti Berisha, kanë, vërtet, nuk kanë do të dikim bispatu që janë i bindur për të ndryshuar situatet gjera, për informacion kanë të dorës e parë. Pra Edi Rama po i para prilë, le të themi, duke e larguar. Po të vëshre, do më thënë, po të vëshre, ku ka bërë përgjësishtë, a i 2 muaj, 3 muaj para, këshu bëri me Ametaj, këshu bëri e tjere me Beqaj, me Kokën, po me Kokën, me gjithë, po të shikosh edhe me Zënës Ministra, kur ne kur a i ka larguar ose për hirtë... Ditë ka do ndodhi me ta. Ne kemi dëgjuar një krisë më gjithmonë. Dhe jemi brënda gjithmonë hipotezave dhe analizës, po di do më thënë që Taulant Balla mori një goditje shumë dhe qëfar profesionë, a i mori një goditje shumë të madhe, gati i një ruse. Sepse shumë mirë, mund në mirë të mëse kishtë emëruar asë një kundi fare, se të sa mënyrë asë si e mërë. Ashtu është, të të ngresh në një ministri të tilë dhe më pas të të zbresi brënda një viti në një tjetër ministri jo kaq të rëndësishme.